Studimi që konfirmon stereotipin, një në 5 burra preferon partneren të paktën 5 vjet më të re. Nga Hank Hefner tek Donald Trump, shumë njerëz të famshëm janë të njohur për tendencën e tyre për të dalë me gra më të reja. Tani një studim i ri ka zbuluar se një në 5 burra zgjedhin të dalin me gra të paktën 5 vjet më të reja. Studiuesit kërkuan përmes 120.000 profileve të takimeve për të kuptuar nëse burrat vërtet e mbajnë stereotipin e preferencës së grave më të reja në moshë. Gjetjet tregojnë se kjo është shumë e vërtetë, me burrat që përmendin bukurinë dhe shëndetin si arsye kryesore që preferojnë femrat më të reja.